Edhe do të më orë se këtu është meka e shqiptarëve që të është. Se kom pak emocione që jam marrë me beqik, me mesa, me nipa. Shpirtin duket më përtrijet kur të vi këto. Në s'kemi guxu as blece me folë shqip. Shokët e Adem Jasharit e kanë pru lirinë qëto. E do njerëz që pe dojnë, që kënë, po njerëz të që kështë nuk pe dojnë. Unë jam Avni Olluri, jetoj në Zvicër që 40 diçka vjet, qëtu ve minimum dy janë vetë, me nipa, me mbesa, me gjithë ja di vlerën kësaj liries, se pas kohë që kjo liria s'ish fitu. E do njerëz që pe dojnë, që kënë, po njerëz të që kështë nuk pe dojnë. Që të është problemi. E shpresojmë që e vetëdijësohen njerëzit, dhe do të më orë se këtu është meka e shqiptarëve që të është. Meka, na s'kena kurgjë të përbashkët me Arabinë e sërë, që të është meka e shqiptarëve. Ai që din, do të me vlerësu, për jetë gjithmonë, lirinë, dhe do të me ushqy, do të me majtë, me majtë. Se kom pak emocione që jam marrë me beqik, me mesa, me nipa. Unë çdo vit i bi, minimum dy herë i bi me këtë familjen, se e ja di vlerën. Çka ndjen kur vini? E di shumë knaqsi, e di emocione, e di shpirtin duket më përtrijet kur të vi këto. Qatë që kam emocione dhe kam knaqsi kur e shoh kur e shoh këtë këtë bukuri ku ase. Nëse pas ka Adem Jashari njerëz të luftës së UÇK-së tash që pe akuzojnë. Kur në as shqip s'kish mi fol. Në s'kemi guxu as blece me fol shqip. Ta të rrinë e ta dinë se liria nuk është fitu kështu veç me lule, pa disa njerëz ka dhonë jetë. E sa dëshmor kanë luftu, tash do të me majt lirinë. Do të me majt, me çdo njeri do të më patr, ambasadori i shtetit vetë. Po meka shqiptarizmi e këtë shqiptarëve që to. Ky ka bo histori që kur nuk shlyhet. Mas Skënderbeut nuk shlyhet kjo histori. Ama po mundohen disa shtete, disa njerëz të shqipfolës që po mundohen me minimizu, po kjo nuk minimizohet. Jo pe dojnë që i po njerëzit pe do, po qëta njerëzit e kanë pru lirinë. Shokët e Adem Jasharit e kanë pru lirinë qëto. E që kështu është. Po në, ishalla vetëdijësohemi. Amo këta të ri që po menojnë, që jasë, ish me lule historia, nuk përshkruhet, historia me gjak ka fitu. Ta të ri do të m'ja ditë vlerën, m'ja ditë kësaj lirisë. Edhe jam i knaqë, e jap edhe jetën, jap, po, Veç me pa popullin me jetu këtu mirë, me jetu të lirë, jo në sundimin e shkavit.